Pa humbur kohë e thirrmi artistin ton, vllon ton Mixhen Bib. Bismillah Mixha Bib, na i refresh me na i bo. Pastaj kemi hoxhën Fatmir Latifi, i cilin për e presmi me na ligjeru dhe me na këshilu diçka, Zoti i rujt. Selam aleikum aleher. A jeni lodha jo? A po mërzitni? Qysh po pakarceni? Ty po të me të vjetë diçka. Pika e tje bre? Pi shkupit? Pse s'po mban monat? Aha. A? Ti a pi shkupit a pi ferizohet? Sa? Dy? Një të ferizohet e pas ke një shkupit. Tonit e lezit maskina i fotokopje, pa hiri. A ju, a? A një të? Edhe një herë së më kalzu, se onët ju e dini që jam marak në BMW-ja, a më onë përdu me lyp di shka për juve. Jo me lyp, për më madhon dhorot, hedije. Jo për diçka, veç mi aplos zemër ati vlavit tem. Cili pi uve po bo një burë qaj që i ka BMW me madhon. Ma se kur ta qëndurën s'ka mu këthi të mas. Me në mirë, gjallë. Që unë kom, në të shuhin këtë të burë. Që dy. Që ta shpedu, se masa një bje pishmën. Ose, kreqë të shkajini, ka dhe të fronga, mi bo që unë një BMW e bli. Ha? O, mës të jam një si market me veti, i doj bakshishin me vëgjallorën. Qëre, Justina pak me kjesh, qëre shka është, i gjymerti. Që kjo, esko zemër, esko për në kra. Oh, mashallah. Qëre sa i vacër, e ju satë mëlaj së po shikini para ti. Zemër du të me posë. Ho, zemër, unë ty për ta folja për. Oh, Allahu të zoftë. Qëre, a Justina bëll me kjesh. Qëta se më të dosh me Justi me kajt, po jem të dosh me full dishka... Po e pi, e pi, qësh, ja. Jem të dosh me full dishka pak ma për një me, se te pak ma heret. E ju merë në më qysh dush, ndosh i kuptanëm drejt, ndosh i mësëm kuptani, ndosh i si të heci piktuit shonëm, sen mësleni pa thonë për mu, gojle pik, pes pores, ja. Unë nuk e di këtu në gurbet që shini ju shqiptarë të mi. A i një shumë të lidhët me zvetja ju. Vesh në Kosovë të na, na bohëm i kishe duhëmi me zveti. Me bo me mujtë, edhin, vesh në vjeni nati ku i shive sa asë për Bajram, së shkojmë të vlavi me bo Bajram. Mo kjo nuk o për me kjesht ti shkupi. Kjo o për me kojtë. Vallohi do të me në ardhë, do të me në ardhë morën e jeve shqiptarëve. Për para, shumë i mi livdu me qëto sene. Bile-bile i kemi kjesh edhe Evropianët. Kemi thonë, që shmonët, fëmija i një Gjermonit, Zvicronit, me lonë nonën dhe babën vetë. S'na hiken kry kur qysh, e qëtash. Pse për na vjen dita njëve, ju me lonë në shpi, po me që nonën dhe babën dëmë pleqve. Edhe me të arre halki nonën, edhe ty kur gjëmës me të ardhë, mi dhonë 600-700 euro, me që nonën me të arre halki. Po kja onë mende. A dini me më kalzu ju mu, ka i në nisë. Ka dure me shku. Nuk peluj rullin e hëgjëllarit, vallohi ju. Pasha zotin ju, se unë zdi për fi.
Ata janë të thirrur për çat punë. Amone po folin me një diçka që jo të mu po më dhem, po besoj edhe si cilë për juve i dhem që kjo. Vallohi nuk është në regull. Për shka be luftum na, për shka hoxha Fatmir se ka një dorë që ta shumë. Për më konë kështë e matë bashkum, e matë dashtun me zveti, me fitu këtë liri që me zvetë që shë këna fitu. Edhe e dim fort mirë që halo kem nona dhe mutra të dhunume. E që s'pona vjen marë neve hatri aty në nona, aty në mutra, që së da ditë rënojnë, që ashtu që shërënojnë. E na, pes pare si apë. Për na duke që kush jem na, së është asë një popull në dy njo. Po, është të vërtit. Që shë kena njësë, për një me asë një popull, së është si kur na. Më rajtë, së të mujë më rajmë. Me shkuna për punë të këshia, vish më smujshë, me dhe më smra po dikur se sen s'lion pavon. Me dhonë pare me fojtë edhe jopëm, nuk o që s'jopëm, edhe morëm. Me trahtu vish më smujshëm se pasha zotin, pisa bojtejnë, a kësham si qëmi, nuk qëmi me bismila me thonë e mërë zotë, a këtho a mujë minimu sot dikujna onë. Më janë gjitë dorëm, po qësht mujë më janë ngullë dikuj. Bashë qështu po shprejna, se qështu ja këna njësë më bon. A o mirë kjo. Unë e juve shka i në këtu vesh një lutje kësha posë. Në më përnime. Unë e di që i keni vlazni si biba në Kosovë që në ashtë nuk e mëritën minimum. A mo, mënon edhe që atë vlonë ashtë që sështë më doshtë me afru nga të veti me mirësildje, me butësi. Edhe në kufë se ka dollë pirani taj. Kur t'i afru është butë, e kur ta marsh me përqof, një ditë e lajka me po që zbën qështu. Po unë e përbëj thiri e piktuit edhe ata që janë në Kosovë. Qëtë në gurbeqarëve që të sikurun që ta shpjav shoftyrat edhe sytë amonin një avkëm, në kërë se më shuhin, këshu një besyt kur të vinë në Kosovë. Se vallohi që ta ju jeni që na kini mojt e një interesu për neve edhe para lufte, edhe gjatë luftës, për dhe tash pasha sotin. Na, e dy që shina bo, kur t'jem në zërë jadim kimetin, si që liromi harrojna, e përmeni ma heret, kometa i moderatori. Ne? Thanë pandemi, janë nëse në Kosovë me thonë, mas hajti se ashtu së kështu së më poveni, s'kim nevoj asë me kamera me folë, se u të shumë që i përna një gjitë një virusin edhe për mes kamerave. Veç që në selëm për mes bankomotit, është e vërtit që na i naboj në të rezgji shumë aqe. Edhe juve ju këshyrëm veç pare. A mu ju më së bëni si na. Ju më se harën i vendlingjen juve të vjetre, për ju thamë, di pse? Se tu më së me harru ju, që një 7000 vacëllë. Ata së harrujë nesër. E ndosh i këta mi ju ordhë, ju mi ju thonë ju, po pa ju thonë ju, këta mi ju morë me zërë, mi ju proa që fëmija e këshyrë babën ka po shkanë. Që shka të bënë baba dhe fëmija? Për para, i kumëni edhe matë vjetër të thonë, pa e kumëri edhe vetë që atë ku. Në kam i nashkuj këna morë motrat e halat e tezët e. Në kam, ka 3-4 cëpë ka të unë e largë, në përbërë, në përshi. Këna gjithë ku me shku mi morë, me nejtë ka një avë, dyovë, edhe mi qurë prapë, qitash, një shpi në Kosovë, së në gjonë edhe matë likështën që bile spaku dy kjera si ka. Nuk gjonë ku me shku të motra, nuk gjonë ku me shku të halla, të tizja, pes pare si ja. Bile, bile edhe mi ardhë motra, mi thonë o vlo po vi me mujt, para se me ardhë delë pja tyvit, pi shpijës kishë s'kesh qilova në shpi. E qysh po presën bereqet nga me posë? Ha? Qfar bereqeti? Hoxhallar të dinë ma mirë, unë për ty në këmë su. Më zvetë për ata që i shkut lidhët fare fisnore. Ako ma ketë se vlavi me shkut të vlavi, mi cokot në derë, e aj me qitë thmijet me thonë së jam këtu. Ose së jam të mujtë. Për shka me e vetë, për shka së folë me vlavë, ty ty bënë ditë. Me vetë, për i zotë zotit, për shka se dinë. E dimë se. Se ju ka po ma vlo po gjënoki se vlavi.
po në me nuk kom e kish kjo. Me po gjonat, shkoj në përdeti, e shetitën me vlo, veç në përgjygje ishe. Mas të filozofoj ma shumë, edhe mas që shkoj nërva ma shumë, unë e veç një dimi u thonë që pasha Zotin, shumë e du venin tem, shumë e du poplin tem. Vallohi po. Këto për thonë biljoqë kësë zemrës. Mas pari për thonë vetit, se njëri do të munis për vetit, ta një dhe juve. Ta dojmë një qetrin, të mohme me një qetrin, mas ta dojmë veç kërë jemë që shto kishe për duhme. E si që këmë të shpia, apet me vazhduat vjetrën, dhe me asë më së më hajda asë së për të vi. Se vallohi, një ditë kur t'i jesëm, asë në shpit pleqve bërë ma kjo. Asë në shpitu në një, kur t'i jesëm nul, më stishojnë anipat edhe mesat edhe fmijen. Se ata të na po neve, që shtu kanë me bo, kanë me bo edhe neve. I mirja i mirja që ja këthen shpinë në nonës edhe babës. Vallohi, Allah më falët veç, nuk ka nevoj më falaj. As me agjeru, as me shku, me kry haqin, as me dhonë zeqatin, as hiq kur gjumës të bënë. Ata që i kanë babalar gjallë, shala jo bojnë halal sa të janë gjallë, edhe nonët. Aty një që ju kanë dek, juve, Allah jo më pas më shiru, e shala jo kanë bo halal. E ma bojnë edhe ju halal mu, së nështa ju prit keqë të rësen, po, Nuk e pota njëtë, po më shtini qaj Hoxha Ardian Sejdiu, se vallohi nuk i kina punë për mashallah. Selam aleikum, Allah i urujti ju knasht, e Allah i në gjenet ju qurt. Dhe kjo ke një këshill shumë e fortë. Zoti rujt, Allah e shpërbleft, Allah e forcoft në Islam. Edhe jem krenar pëse e kem vlan ton Hasan Murselin, Mijën Bib. Jem krenar me ty vlan, Zoti rujt, Allah e shpërbleft.